ledzimi i shkrimi të shenjt. Unë gjili si pas Matfeut, treu pesë. Edhe kur patë turmat, a ju në gjitë në malë, dhe si ndenji i erdhen pranën në zënësit e ti. Edhe atëherë hapi gojen e i mësonte duke thenë. Lumë të varë fritë në shpirt, sepse tyria është mbërëtria e qieve. Lumë ata që vajtojnë, sepse ata do të ngushëlohen. Lumë ata që janë të butë, sepse ata do të trashëgojnë dhenë. Luma ta që kanë uri e eti për drejtsinë, sepse ata do të ngopen. Luma ta që janë për dëlimtarë, sepse ata do të për dëlehen. Luma që kanë zemër të pasër, sepse ata do të shohin për ndinë. Luma ta që bëjnë pace, sepse ata do të quhen bi për ndije. Luma që ndiqen për pun drejtsie, sepse ata do të shohin për sepse tyrja është mbretëria e qijeve. Të lumë të rjeni ju, kur t'ju ju pështërojnë e të përndjekin, e të thonë kundër jush, gjdolloj fjale të keqe me gënjeshtra për shkakun tim. Gëzohuni, gazmohuni, sepse paga juaj është e shumë të një qijej, sepse kështun përndoqen edhe profetët që kanë qenë për para jush. Ju jeni kripa e dheutë, po nuk prisht të kripa me qfar do të kripet, për asgjë nuk vlen më, përveç se të hidhet jashtë dhe të shkelet nga njerëzit. Ju jeni drita e botës, një qytet që është nbi malë nuk mund të fshihet. As nuk ndezin kandilin që ta vën atë në nëshinik, po e vën nbi kandil mbajtëse dhe ndrit nbi të gjitha ta që janë në shtëpi kështu le të ndriqoj drita juaj për para njerëzve, që të shojnë punët tuaj të mira e të lavdërojnë atin tuaj që është një që Mos kujtoni se erdha të prish ligjin a profetët, nuk erdha të prish po të përmbush, sepse me të vërtet po ju them juve, deri sa të shkoj i qieli edhe dheu, as një jota a një pik nuk do të shkoj nga ligji, deri sa të behen të gjitha. A i pra që të shkelë qoft edhe një nga këto porosit vogla dhe të mësoj kështu njerëzit, i vogël do të quhet në mbretërin e qieve, por a i që t'i bëj e të mësoj të tjerët, ky do të quhet i madhë në mbretërin e qieve. Sepse po ju them juve se në mos prof të proftë drejtsia juaj më te përsa jo e shkruesve dhe e farisejnve, nuk do të hyni në mbretrin e qijeve. Keni dëgjuar se u është thënë të vjetërve, mos vrit, dhe a i që të vras do tjetë fajtor në gjyqë, por unë po ju them juve, se ku shdo që zemërohet më kotë kundrë vlajtë të ti, do tjetë fajtor në gjyqë. Dhe a i që ti thotë vlajtë raka, do t'jet fajtor në kuvend, dhe a i që t'i thot i marrë, do t'jet fajtor për në gjehen të zjarit, në prufsh për a dhuratën tënde në therore, dhe ati kujtoesh se ju t'vullat ditë shka ka ku ndërteje, lere ati e dhuratën tënde për para altarit, dhe shko e pajtohu më parë me të të t'vullat, dhe atë herë si të vish bjerë dhuratën tënde ndrejqë u shpejt me ndërgjyqë sinë tëndë, deri sa të jesh në udhë dhe bashkë me të, se mos të të japë ndërgjyqë si në dorë të gjyqtarit, dhe gjyqtarit jep në dorë të shërbëtorit e hidesh në burgë. Me të vërtet po të them ty, nuk do të dalë shandej, deri sa të paguash edhe aspërën e fundit. Keni dëgjuar se u shëthën të moçmëve, mos shkel kurorën, Por unë po ju them juve, se kushdoj që vëre, grua me dëshërim, e ka shkelur atë në zemër të ti. Edhe në të skandalizoftë syri yti djathë, nëzire atë e hide prejteje, sepse është më mirë për ty të humbas një nga copa të copat e trupit tëndë, dhe të mos hide tër të trupi ytë në gjehen. Edhe në të skandalizoftë dora jote djathë, prej atë dhe hi prej teje, sepse është më mirë për ty të humbas një nga copa të trupit tëndë dhe të mos hidhet dhe tër trupi ytë në gjehen. Edhe është thënë, sa i që të lërë gruan e ti, leti a pasaj letrën e ndarjes. Por unë po ju them juve, sa i që të lërë gruan e ti, vetëm për fjalë i moraliteti, e bën atë të bëj i moralitet dhe a i që të marë grua të ndarë bën imoralitet. moralitet. Për sëri, keni dëgjuar se u thënë të moçmëve, mos bëj betë të reme, po ti apësh, Zotit, betimet e tua. Por unë po ju them juve, të mos bëni be fare, as për qielin, sepse është froni për ndis, as për dhenë, sepse është vendi që vë këmbët e ti për ndia as për Jerusalemin, sepse është qyteti i mbretit të madh, as për krye të të mos bësh be, sepse nuk mund të bësh një qime të bardh atë zezë. Por leti jetë të fjalla juaj, po, po, jo, jo, sepse te për taj këtyre është nga i ligu. Keni dëgjuar se është thënë sy në vend të syrit dhe dhëmbë në vend të dhëmbit, por unë po ju them juve të mos i qëndroni kunder të ligut, por ati që të të bjerë ty një shuplak në nofullën të ende të djathë, këthej ati edhe tjetërën. Edhe ati që do të gjykohet me ty, e do të marë këmishën të ende, lëri ati edhe robën. Edhe ai që të të marë ty angari një milje, e cë bashkë me atë dy. Jepi ati që ly prej teje, dhe mos e kthe fytyrën me njan prej ati që do hua prej teje. Keni dëgjuar se është thën të duash të afërmin tënd dhe të kesh mëri armiku tënd, por un po ju them juve, doni armiqtë tuaj, bekoni ata që ju mallkojnë në juve, bëjuni mirë atyre që ju kanë mëri juve dhe faluni për ata që ju bëjnë keq e ju ndjekin ju që të bëheni bit atit tuaj që është në qiejt, sepse a i bën djelin e ti të lindë mbi të ligjë e mbi të mirë dhe lëshon shiun mbi të drejt e mbi të shtrembër, sepse në datë që ata që ju duan qëfar pag keni, a nuk e bëjnë këtë edhe ta grambledësit, edhe në përshëndet shi vetën vëlezri tuaj, gjëbëni më tepër, a nuk bëjnë kështu edhe ta grambledësit, behu një pra ju të përsosur, si që është i përsosur ati juaj që është në qijejtë. në rubrikën leximi shkrimi të shenjt ndoqet ungjilli pas mattheut treu 5